Jo se fakt, më të drejtë, mu vjen dhe keq shu, a kupton? Për zotin se Po, ke për atë momentin, për momentin, a kupton, du më të vra. Nuk e ke atë zemër me vra rob ti. Të paktën në rob ashtu. Go, go, goodbye, no understand. Bye, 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 bye. Why'd you request me then? Bye, no me, no this. Bye. Besimi tash, hajde. Pse ja qop, pse pranove? Unë s'pranoj, unë s'kam dorë fare këtë telefonit, thotë pse pranove. E, po si ja madra në pjetë, po ngjaj sekond me rëpsh, po qa shije njëni si shini mbyll, apo thuj përvoje, thuj se tash të kuptosh. Po, fajër nuk qenë mbyll, unë qenë pill, se kam pill. Po bese ke pill, mirë ktheu mrapsht e dil, po dolën bolet ke kar. Ah, do të çoj mrapsht ti tash. Ktheu mrapsht, po. Pse kështu, pse duhet me të çu mrapsht? Ktheu mrapsht. Ti e ke gjoksin drrase. Po aq të voçkël sa e kam. Beri qatë. E, një ktheu tani, rrotullohu ktheu. Prita. Po si se del mapa i çike frymë di se ke bole, ke kar. Ah, dredhi një cigare dhe të kthehem unë, jo më mrapsht, po edhe parç. Si ja modrën pillë shoku, kush e di se si bëm kar si tërbohet. Ah! I bje tavolinës, si ja modrën, ta thuj karin dysh. Po fajër. Po kozak, po kozak vari karisi, ç'a menimi ke? Vari karis. A është vllai karit? Ashtu më duket. S'di vari kar se janë onë modër, ha? A kishe rre kozakun tek e tek? Unë nuk merrem me raje njerëzish, o. Ah, o tja. Shumë jam shumë njeri paqësor, jam agresiv. E. Qo se kishe pas pjellë, kisha qi në pjellë. Qia modër. E, ku ka përfundu Shqipëria, qia rëmë pjellë. Sa vjet kishe jeton në Francë ti? 6 vjet. Erika thotë të vras vetën, thotë, më kapi barkun, vdek familja sa të pash ty. Nënë e motër më ka kap barku, keq i prerë barku. Po shko dhit. Po të vdes me live hap, të të pa ty se ndasha më del ma mirë. Po mbase merr telefonin me vete, mbase për ushket. Qia modëm. E, a ke pas ëndër më në herë me mu në live? Kë? A ke pas në herë në ëndër më me mu në live? Jo, se kam pas se kam hyrë live me ty. Vari kvari, ne thonë vari karis para, pas kam hyrë me ty qia s'di gjë. Kam hyrë live me ty, kam qenë ke adresa tjetër, ke qenë burr kur kam hyrë live. Rap të motat, unë kam respekt për ty, je shumë njeri i mirë. Faleminderit. Për të zotin, respekt. Bravo, ja fute pordhës tash, e prej një meme. Bravo, është e rëndësishme. Po më janë të bëjnë të vari kvari. Po më lajmë Kam shumë respekt. Kam shumë respekt. E di. Hapi drejtë se na e më nënë më. Kush do me kalu jashtë shtetit, nënë më të keni të sigurt. Me rëp shtëpie, rëp pjellë rreth gjë se s'kaloni. Do kaloni. Jam në rregull me veten time. Po më taku dy shia motër në live on vari ka direkt do ma vejnë vulën për bëzqim. Jo, ma pse me ta vënë unë? Pse unë nuk jam një njeri që ha njerëz Jo, ose ti nënë motër, ti nuk je i damshëm nënë motër, maksimum vetëm karen ta shkatërron. Unë jam shumë njeri i thjesht, jam shumë njeri i kuptueshëm, di ta dalloj kush është straighti dhe kush është bythqimi, kështu që A shia mo. e di për çfarë më ke pëlqyer një gjë ti Fire? Më ke pëlqyer se e ke degjeneru një person ashtu siç e ka meritu. Ka. Suada Muçën. Suada është mi qi e rëp. Ai kur. Për këtë më ke pëlqyer se jam kundër asaj të femre, është femre e degjeneruar totalisht. Po mirë. Jam kundër asaj. Kush mendon ti se është baba TikTokut? Ti si bësim si. Baba TikTokut ke qenë që më përpara dhe je akoma. Edhe do jem. Pastaj vinë të tjerët mbas teje. Mbas teje janë kështu lokomotiva. Edhe unë se tregove drejt, edhe pse je bësim do të bëj follower. O, A kam bërë për respekt. A do të se mu unë e kam zemrën e mirë, edhe pse je për të vrarë me bukë në gojë, prap të lëroj. Ka problema, mendimi jot, se cili ka mendimet e veta, sot. Ja, ja, kam tash. Zoti e ka fal, a kupton? Ti me shi pjell, je me shi bythën tate, me thon drejtën. Po mirë, më kur unë nuk ka si pjell dhe zemër, unë si për pjellin, unë për pjellin jep jetën. E jep jetën, shi shimte, kënaqi karin mirë dhe e di që kam shiu pjellin pastaj vras vetën. Për një mashkull që nuk i punon kari, ç'a i thuat? Puno ty, si s'punon kari, pse në tjevës na punon ka? Po mi më të punon ty mua s'më punon. Tani ç'a duhet me bë? Tash duhet me bërë. Unë mund të jem vetëm sikla se ka firma se jem me vese, jo se morën gojë, jo po kështu, jo po ashtu. Edhe që me zor sa t'ja fus në birë pidh. Kur ja fus në birë pidh, nuk e shes. Unë kategorikisht kam qenë kështu që e vogël, nuk është se jam bërë dje par dje siç bëjnë këta sot tani. Unë kam qenë kam qenë që e vogël. Pse ti thua ekziston? Pse ti thua ekziston me le robi bësqim? Kjo nuk është çështje preference, kjo është çështje hormonesh. Varet se si të Po pra, ka i pidhi. Unë po them kështu ti thua ashtu. Po kështu pra i bjen, se ki lip bësqim, janë hormonet. Nuk është zgjedhje, nuk është zgjedhje. Nuk është Po. zgjedhje. Do të thënë që të mësoj pak, nuk është zgjedhje. Kjo është Po. çështje hormonale, që ty hormonet nuk të Po funksionojnë mirë, po dakord, jo, po më pëlqen se që nga i drejtë, por edhe bësqim po që nga i drejtë. E, më gjej sekond, ku e ke shi për bythën për herë të parë? Ku e ke kuptuar se ty s'po në kare do shish bythën? 13 vjeçe. 13 vjeçe, 13 vjeç thu, je vjeçe. Okej, vjeç, si duash ti po e Ah. them. Atë moment e ke shi, shumë herë pas ke shi bythën, a dhim ti? Po normale që bythën e ngushtë. normale që them. Po ai si qiu, kishte karin e madh apo karin e vogël, se nasha e ke ndje se ke ndje shumë. Ha? E kam e vërtet. Se për shembull unë shihesha njonës, po them se ka kam shi, unë kur e fusha karin mren me rëp shtëpi e hiqte karin prej pizës se ma të dot. Ndryshe je ti, Jo, se apo je- ka, nuk ishte ndryshe je- virgjë. Po ndryshe je ti ishte se ti je aktivi dhe ndryshe jam unë se unë jam pasivi. Po ton jemi komplet botë të ndryshme. Do me fut karin unë byth, me rëp shtëpi të ka pas zot, a ka pas zoti rris, unë karin e kam qia rëp, e kam dy kap me koka jashtë, kokuq. E kam karin e mash, e kam elemet kari, po nuk e fus unë aty vdek familja ma pare, e fus karin, e kupton, e fus në furrë buke, e shkrin, sa ta fus ti në byth. Po jo, A mo, kupton? nuk të tha, po ore, ju nuk da, nuk E, arrini po, të kuptoni diçka. Nuk mundesh dot të bëhesh dot ti me zor me qi një bythqim. Jo, jo, se më rëp shtëpi e çohet karin. Jo, jo, po duhet me ta fut karin në shejp, kam Po jo, kam po, metodat e nuk e mia, ke po atë puna se preferencë, nuk e ke atë preferencë. Po. Do më thënë ke preferencë tjetër për tjetër me mua. Po. Ke tjetër E tani komplet. çfarë mendimi ke për Kozakun ty? Si duket Kozak? Duket a duket tip qirësi apo tip bësqirësi? Oh, Drejtën ama, se më pëlqen se po fol drejtën. Ko drejtën, unë nuk më duket që është bythqir. Pa çka që i respekton njerëzit. Nuk më duket, nuk është nga ato Jo, nuk e tipa që kuptova si deshe më thënë. A duket tip qirs, keshe qin, është për qi qi fort, apo tip bësim se gjasma nuk qin, a kupton atë mllave ka për qin Nëse pak. ke në këtë aspekt, unë nuk ja di kërvatin Kozakut si e ka, po kështu duket që është mirë, goxha mashkull në marrëdhënie. S'tash e ke fut karin në shpull, ajo të vdek në këmbë goxha mashkull. Unë flas Unë në që e ke aparencë, qenë. unë flas në aparencë time, si e shikoj unë, në iden time, se unë nuk e njoh personal Kozakun. Po, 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 s'ta ka shipi, thë ke drejt. Pra, E, kush më? Ma thërrit një qik nusën, e, thërrit një qik nusën, kërko burri, thi. E, të desha me thonë, respekte për ty, a që ta ka i natën ta shif bythën, Amin, amin, çojmë vendit, amin, amin. Rëp të mu dhe pos të rrët kari. Amin. Amin. O rëp të mu dhe pos jem kari. O rëp të mu, amin, amin, kari. E, me rëp shpje. Unë, ta thom, me vërtet e kam karin dy kap me koka jashtë, karin ty nuk del në fytin tat. Ti e do dhe më të madh. Ti e do dhe më të madh. Me rëp shpije, ti e do dhe më të madh se ti, ti e do tre të kap me koka jashtë, se ta mushë fytin Ko, unë fiks. në preferencat e mia jam ke kari madh. Në preferencat e mia. Preferoj karat mëdhenj, se karat vegjël nuk i du. Jo kari vogël nuk është dy të kap me koka jashtë, na rruf shkajnë për punti, po po thon nuk del dy. Jo, s'më kuptove, unë them preferencat e mia janë kar mëdhenj. Po. Kupton? Kiçja, normal. po them. Do ta pranosh kiçen. Po jo me lënë kiçe se kishte muhabet don, fam don, po lënë mos e fut. Okej. E, dakor. lënë me kiçe se kërkohet edhe një njëm, po. Që desha të fut edhe të bythshimin tjetër, a kem live? Bëhen dy bythshima. Live me Suadon, duhet ta thrasësh ti se unë si thras dot. Ha, po e, po ma të ki bo në gjoti, keni bo llap mbylljen e një tjetrit. Jo, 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 s'ka lidhje fare, jo, unë Granden e kam shumë respekt. Po e mirë, njoh- po kështu më fut bishta fshehë se çe i fusni njëri tjetrit, i fusni? Jo, jo, unë, jo, unë pse të fus bishta fshehë, unë fus karta mam, bishta fshehë, thot ky. Pse më fus Po karta mirë, mam? mirë, ku s'keni, ku s'keni kartë tamam thon. Po jo, mos ka nevojë. sht. Qa kena tallë karë, nuk kena bo me emit fortë sot. Rëp shpije që ke papa më onë motër. Nuk e di, po rëp shpije. Për momentin do të kisha vra, po prap kur menon ka jo nuk je robi keq. A kupton ti? Nuk je i damsh, ti maksimumi kardon. A kupton? Ka është pa dam ti. Ka ajo është e shkëlqyme fare, po të jetë për kar, ajo është e shkëlqyeshme për mua. Kari na ka bë kokën, ty thot Kari, Kari na ka bë kokën. S'ka si kari, rëp, kari është i bekum, në motë edhe pidhi, po. Ta ma, Muhabeti është ja, po tjetë që ka i lezetshëm, jo ka i shumë tut. Po, ta thirra jo. Qa thote? A thotë të bëj follower më apo? Po qa, jo, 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 jo. Ha, varikari dhe i shishiru. E, po, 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 sot ikim sonte varikarin. E, jam shnosh në në motër. Thuj të qoj, e qoj tani, qoj se thesh parë të qohem. Mashallah, mashallah, Sa mashallah. vetë ke tani, sa vetë ke të qi tani? Unë jam 47 vjeç është fjalë. Po jo, thom sa veta ke në live tani të qi. Tani që po më qinë mua, unë ka që kam pas gjithmonë, nuk të kam marrë audiencën. Ka që kam pas gjithmonë 400, 450, ka që kam pas. Mirë, stabël gjithmonë, mi fel 400 ishin e ke pas për nashme, të qi. Ja, jo, jam, jam, e kam audiencën, nuk është se se kam. E kam mbase jam kështu e gojës, flas, e kuptoj tjetrin, edhe prandaj kam gjithmonë këtë Apo audiencë. Nuk qoshi, është se apo qoshi, ja tregoj e vetë njerëz. Tregoj e herë është me u çu, unë o shpirti kam mall se do prishesh ke break o zemër. Jo, mas i qive motrën pirë, po se ma ty unë atë ka jo gratë, nëse qirë. Shpirti motrës, me u çu Sikur unë o dalin, zemër. sikur dalin bolet. Më tek familja. Jo, jo, s'dalin. Nuk ndalin se po jo, nuk jam ato që ndalin. No, në motër më ulkaj, më bë kaps. Më ulkaj, rëpte motër, më bë varikarin. Qa trupi pas këti shia motër në pjell. Ja ke qi rëp më në pjell muhabetit. E, A, si ka mundësi kështu më dha, po, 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 si u ka ta diske Shqipëri. Ma thërrisi qikat e Erike në çuna. Jo, hajde më ti. Meme, po meme të forta. Heke birë, po meme po se si ato e qi heke, thotë, se ku i kam fut karin në pjell. Qa brek shket kuqe? kuqet, kuqe, si ndajmë të kuqe unë. E, po qa Jo, ku po- jetë aty, në azil jeti, në azil? Jo, shpirt jam në shtëpi. Nuk jam Në në shtëpi? shtëpi. Po. Ah, sa vjet ke në Francë? Kam 6 vjet për të thënë. A të bëj lojë me dënime ti? Po më, pse s'bëj lojë me dënime unë? Po. Do bëjmë lojë me dënim. Di Qofse që ti- hupi unë, do gjuj një avion. Po hupe ti do marrësh ti do marrësh një një një, një shishe ta fusësh në byth. Jo, shpirt, nuk i bëj këto, nuk jam Suada Muça unë. Ja, Mirë, ta tjetër- fusësh do marrësh një banane ta fusësh këtu në gojë komplet. Kam banane, po mirë. Merr kastravet. Ta i hënga, qafsha gjithë sa i hënga dy banane. A? Ta i hënga dy banane. Po mirë, mirë se ti i qirë pak punë kush di sa banane ham ditë po. Si të jap çë dënimi? Shishe, nuk e marr për shishe ma fut në byth. Marr me shishe fut në byth. Ja, këto zemra, këto dënime i bën Suada, ja kemi lënë Suadës këto, jo unë. Unë jam grua zonjë, nuk bëj unë këto dënimet e Suadës. Po ta bën një ofertë roaming, se më ka marrë ofertë, kam bërë ofertë keqe. E, a ngjon moj? Ha, O moj, moj thash, or ti. ha. E, çfarë dënimi ti japim çuna? Typing mos u largo pak shpirt. Po bo dush mush vesh, vari gari, ja do dënim të rënd. Po më që janë këto dënime që po bëj dush shumë, da thu se unë jam giftere e madhe, po ti që me goditjen e parë do ma marrësh lojën mure. Prap na keni mbyt miqtë e kam vdek familja. Vike era, era kara do ar. Mirë do kërcesh do bosh twerk. Okej, twerk po, të bëj Hajde unë. jepi, hajde. Hajde vari gari. Hajde do Hajde, Zero zemër të të njëri mirë. këtë bës. Ja se ta bëj që se do bëj dënim. Vetë muzikën ding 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 edhe bo twerk vari gari, do në bëthën. Anxhon. Ha, Veje muzikën ding ding edhe tu në bythën. Atë do bëj. Atë këngë zodha dhe unë. Kam A qef. do të vi në Francë, thonë, a do të vi në Francë ose ti hajde në Belgjik, ku ti jam unë aty në Bruksel, hajde takona nga afër, e gjej njërin unë, t'ja marr shkarin gojë, do t'jap 2000 euro, e do shkruaj live i 50.000 veta. Nuk i këto, për këto dënime shquhet Suada Muça, edhe nuk shquhem unë. Më rëp shtëpi edhe bësqime me autoritet. Po normale, pse mos më autoritet unë? Ja, motrën pjellë shoku, si ka shku kjo punë. Hajde zemër të mia, hajde, bëni pak like share, like share. Si ja, mi, mi, mi ek filtra duket si njëri që kanë pas njëri, ka pas qenë shofer autobusash. E ka pas emrin Baram. A thu? Dhe, dhe, mos, tu në bythën.